Nga 1 prilli, paga minimale në Shqipëri ka kaluar në 40.000 lekë. Por si do ndikoj kjo në mbarvajtjen e biznesit? A do të përballemi ne me një rritje tjetër të çmimeve të ushqimeve, por jo vetëm? Dhe cilët do të jenë ato sektorë të cilët do të preken më tepër me rritje të pagës minimale? Natyrisht asnjë biznes nuk do të dëshiron të fitonte më pak. Dhe gjithë këto kosto që rriten, patjetër që do përkthehen dhe në rritje të çmimeve. Nuk mundet qeveria të bëjë llogaritë biznesit dhe të caktoj në mënyrë morale, si një leksion moral, sa do i ketë kostot, sa do i ketë fitimin, etjer më radhë. Problemi që unë shoft është që rritja e pagës minimale nuk mund të jetë një vendim qeverie, por do të vi si konsekuencë, si rjedhoj logjike e rritjes e ekonomisë. Rritja e pagës minimale do të përdoret për të shtuar të ardhurat në buxhet, thekson eksperti Shano, ndërsa sipas tij, rritja jo natyrale e pagës do të prodhojë vetëm evazion. Biznesi do gjejë mënyra nga më të ndryshmet që të mos ta preki as fitimin dhe as volumin e biznesit. Dhe patjetër që kjo do të çojë në situata kur njerëzit deklarojnë pagën minimale, dhe marrin një pagë që lidhet me produktivitetin e punës që bëjnë. Por sa e arritshme do të jetë për qeverinë rritja e pagës mesatare në 900 euro? Unë mendoj që çuarja e pagës mesatare 900 euro në një të ardhme është një tjetër kosto shtesë mbi biznesin, sepse unë nuk shoh se si administrata publike shqiptare është ajo faktori kryesor që udhëheq rritjen e ekonomisë në Shqipëri. Është e kundërta, besoj. Administrata është ajo që fiton nga rritja e ekonomisë që bëjnë bizneset.